Ha, po. Jemi në Prizren, shes banesën, 69 metra katror. Jemi në korridor, tash po kalojmë në salon. Prej salonit mund të kalohet në balkon. Kuzhina e kompletuar me frigorifer, makinë të enëve, shporet, tanat. Banjo mjaft komode, Makina e teshave, tush kabina, lavamani, tualeti, pra krejt me një vend me nxemje qendrore, dhoma e gjumit, Balkoni mjaft i madh, Tjetër banesë nuk mundet me ardhë mes, numri telefonit në ekran, mund të mirret kredi, te noteri përkthehet pa kurrfarë problemi, banesa është e re, e mobiluar, 69 metra katror, 69.000 euro. Ju presim thirrni për vitin e ri, gëzoni dikon, gëzoni vetin tek e fundit, është investim i qëlluar. Respekte, çdo të mirë, natën e mirë.